Ka përfunduar pa marrëveshje takimi i Këshillit të Prindërve të Nxënësve Maqedonas dhe drejtuesve të sektorit për arsim në komunën e Tetovës. Propozimi që të vijohet mësimi në objektet e shkollës së mesme të mjekësisë, derisa të rregullohen barakat ku kanë mësuar më herët të gjimnazistët Maqedonas. Ky propozim nuk është pranuar dhe nxënësit Maqedonas do të vazhdojnë me protestat dhe bojkotin e mësimit. Katerina Naumovska nga Këshilli i Prindërve në kuadër të gjimnazit të Tetovës Kiril Peçinovic tha se nuk është pranuar propozimi i komunës. Propozimi i komunës që nxënësit të mësojnë në dy objektet e vjetra të shkollës së mjekësisë, derisa nuk rregullohen hapësira tjera. Për ne është i papranueshëm pasi që edhe në ato objekte nuk ka kushte. Ato objekte momentalisht janë rinovuar dhe të në renovohet të diçka në mënyrë të shpejtë, por derisa nuk kalojnë procedurat për ndërtim, do duhet kohë dhe të gjithë një zëri thanë se nuk do të pranojnë këtë propozim. Për hapat e mëtejshëm, nuk e di, tha Naumovska. Në ndërkohë prindërit kanë patur edhe propozime që një pjesë nxënësve shqiptar të zhvendosen në ish objektin e shkollës së mjekësisë, ndërsa paralelet maqedonase të kthehen në objektin qendror të gjimnazit. Nga sektori për arsim në komunën e Tetovës nuk kanë dhënë përgjigje për këtë propozim, por shpresojnë që nxënësit do të pranojnë të ndjekin mësimin në objektet e ish shkollës së mesme të mjekësisë, ku tashmë është filluar me punët për rikonstruimin e tyre. Ndryshe edhe gjatë ditës së mërkurë nxënësit maqedonasë mbajtën protest pajtësore ku në njërën nga sallat e komunës mbajtën në mënyrë simbolike mësim. Nxënësit paralajmëruan se edhe mëtej do të vazhdojnë me protestat dhe çdo ditë do të mësojnë në ambiente të hapura, derisa nuk u gjenden kushte adekuate për mësim. Nga Këshilli i Prindërve dhe profesorëve paralajmëruan se do të njoftojnë edhe institucionet ndërkombëtare prej nga do të kërkojnë zgjidhje. Nga komuna ka njoftuar se kanë marrë përgjigje nga Ministria e Arsimit dhe Shkencës, e cila nuk lejon mësim në tre turne.